përburat mbajtja e sendeve të arit, unazës apo diçka e tjetër, thotë a është shkak për ndërprerjen e furnizimit, riskut? Feja e Zotit nuk e ka ndaluar arin për meshkujt, për burrat, se po të mbajnë arë do të ndodhi diçka. E ka ndaluar si sprov, sprov, kaq. Je musliman, po, je besimtar, po, s'duhet me vonu nazarit. Pra nuk është të thënë që gjithmonë për diçka të ndaluar të gjejmë një sepse. Se po ta bësh do të, s'është të thënë, mund të jetë ndalimi për sprov, mund të jetë për sprov. Pa dyshim që ka diçka aty, Zoti mot nuk e ka ndalu kot, ka, ne ndoshta se zbulojmë dot urtësin, apo nuk flasim dot në formë të prerë që kjo është kaku, por që ka aty diçka, ka diçka. Ata që merren me këtë punë, thonë për shembull, e kanë gjetë një lloj përgjigje. Kanë thënë se ari krijon një lloj reaksioni edhe dëmton. Do të thonë krijon një lloj reaksioni, një lloj oksidimi, që e merë trupi i njeriut dhe dëmton mësë shumë të trurin e mashkullit. Po mirë, po për gratë, për është lejuar, kanë thënë, për gratë është lejuar, sepse gruaja, qa në nëndë me grunë, si e ka kryu Zoti grunë? Gjdo mujë, bën shkarkim, e këtë nuk e ka mashkullit. Për këtë arsye, në më thënë, e kanë përmendë si një loj, po ne nuk i rrim kësaj, pra ne nuk themi se Zoti e ka ndalu për këtë punë, po qa themi, zbon meshkujt me majtë, unaz, ari apo argjendi. Fal, argjendi lejot, ari nuk lejot. Gjithashtu nuk lejot për mashkullin, çfarë? Veshja e mëndafshit. Hajtë se për arin e gjetën përgjigjen. Tham, bon reakcion, oksidim, dëmton trurin. Po për mëndafshin, që do të gjesh për shemë? Normalisht që mëndafshin atë ko, nga cilët vishej, mëndafshin atë ko ishte luksi me i malë që mund të egzistonte. Për këta arsye, ka orientim, ka logik brënda, me gjitha të ne themi, e kanalu Zotin, se nga ka vënë neve në sprov, edhe kajshë.